Lënda, gjuhë shqipe, klasa 4 B. Tema, gjyshja ime Sevasti Qiriazi. Rezultatet e të nxënit. Nxënësi lexon rrjedhshëm pjesën, analizon tekstin biografik, bën një shkrim të shkurtër biografik. Fjalë kyç, biografi, atë dhe dashuri për ndjekje. Situata e të nxënit, të tregojmë biografin, historinë e secilit prej nesh. Metodat, dëgjimi drejtuar, përshkrimi personazhit, shkrim i lirë. Historia arsimit ton është një histori luftrash, përpjekjesh, histori e një populli të vogël në numër, por të madh në botën e tij shpirtërore, në vullnetin e tij për të qenë i lirë dhe i pavarur. Hapja e mësonjtore së parë të Korçës, që një rrezë drite që u ndes në errësirën shekullore të pushtuesve. Ajo realizoi një ëndër të vjetër të shqiptarëve, të cilët kanë luftuar me pushkë e penë për Memendhen. Përmendim Pandeli Sotirin, që punoi pa u lodhur në fushën e botimeve shkollore, Petronini Luarasin, Bilbilin e gjuhës shqipe, Nain Frashëri e të tjerë. Unë jam shqiptare. Ky është fakti më i rëndësishëm në jetën time. Këto janë fjalët e adetares veprimtare së palodhur Sevasti Qiriazi, e cila hapi një faqe të lavdishme në historinë e arsimit dhe shkollës shqipe. Ajo ishte autore disa teksteve shkollore, mësuese, organizatore arsimimi të femrave dhe veprimtare e palodhur e lëvizjes kombëtare shqiptare, adetare e flag. Në tregimin me titull Gjyshja ime Sevasti Qiriazi, do të njiheni me kujtimet e mbesës së saj, e cila e përshkruan si një grua të fortë, energjike dhe plot mirësi që i duket qartë në vështrimin dhe fytyrën e saj. Si një njohëse e mirë gjuhëve të huaja, ajo i tregonte histori të mrekullueshme të autorëve të huaj, por pa harruar në asnjë moment të këndonte të shkruante gjuhën anëtare. Për karakterin adetar të shkollës, Sevasti Qiriazi u ndoq nga armiqtë e Shqipërisë. Ajo kurrë nuk ndaloi si luftuari për çështjen e arsimimit dhe veprimtarive patriotike, shoqërore e kulturore. Kjo pjesë është marrë nga biografia për adetaren Sevasti Qiriazi. Teksti është biografik, kur autori shkruan për jetën dhe veprën e një personi tjetër. Lexo me kujdes tekstin, përgjigju pyetjeve dhe përshkruaj cilësitë e karakterit dhe cilësitë fizike. Kush e tregon ngjarjen dhe për kë? Çfarë mësove nga kjo pjesë? Kush është Sevasti Qiriazi? Cili ishte qëllimi i saj? Cilësitë e karakterit dhe cilësitë fizike. Sevasti Qiriazi. Cilësitë fizike: trup vogël me fytyrë të ëmbël. Cilësitë e karakterit: me shpirt të mrekullueshëm e zonja. Edhe ti mund të bësh shkrimtar i vogël, ku mund të shkruash për përpjekjet e adetarëve shqiptar për përhapjen e gjuhës shqipe. A duhet ta ruajnë dhe ta mbajnë gjallë gjuhën shqipe shqiptarët që jetojnë jashtë vendit? Pse? Argumento mendimin tënd. Detyrë shtëpie. Kërkoj unë i prindërve ose gjyshërve t'ju tregojnë ngjarjet që u ka ndodhur atyre. Më pas, bëj një shkrim të shkurtër biografik. Ju faleminderit që më ndoqët. Ju uroj të gjithëve një ditë të bukur.